do të flasim për handballin. Në studion e televizionit Liria kemi kryetarin e klubit të handballit Kastrioti në konkurrencën e femrave Skënder Ramadani, si dhe kryetrajnerin e klubit të handballit Kastrioti në konkurrencën e meshkujve Blerim Beqiri. Me ta do të flasim rreth Final Fourit të Kupës së Kosovës që do të organizohet, atë që do të mbahet nesër në Pej, ku në program do të jenë gjysmëfinale dhe dy ekipet nga Feriza janë kualifikuar për në gjysmëfinale. Klubi i handballit të Kastriotit në konkurrencën e meshkujve do të përballet me ekipin e Besës së Pejës, ndërsa në konkurrencën e femrave do të përballet me ekipin e Shqiponjës, që do të jenë dy sfida jashtëzakonisht të vështira. Pra për këtë çështje do të flasim me të ftuarit tanë. Zoti Ramadani, mirë se erdhën në studion e televizionit Liria. Ju pret një punë e vështirë, do të përballeni me ekipin e Shqiponjës, një ekip që kohëve të fundit është duke luajtur mjaft mirë, po ekipi i Kastriotit do të mundohet të jap më të mirën që të kualifikohet për në finale. Ju si kryesi, si klub, sa jeni përgatitur për këtë gjysmëfinale? Ne vetë që kur jemi plasuar në gjysmëfinale, e kemi marrë seriozisht përgatitjet, jemi duke përgatitur intensivisht, me besim plot që do të korrim fitore. Deri tash kemi pasur disa lojtarë me lëndime mirë, po tash jemi komplet ekipi në gjendje mobile për lojë dhe shpresojmë që do të kemi sukses pozitiv. Jemi të përgatitur maksimalisht që të tregojmë një lojë të mirë pavarësisht fitores ose humbjes, po shpresat i kemi shumë të mëdha që do të fitojmë. Sipas jush sa janë gjasa që të kualifikohet ekipi i Kastriotit në finale? Kur dihet është një ekip shumë i fortë Shqiponia. Konditorë me më përvojë se sa ekipi i Kastriotit. Ne javën e kaluar kishim një përpik në Gjako dhe shoqum lojën kampionale mes Istogut dhe Shqiponjës. Në bazë të asaj loje që pom aty, ne jemi parafarsisht barabartë dhe besojmë që do të jetë një lojë shumë e mirë dhe shpresojmë në fitore. Blerim, gjithashtu dhe ju do të përballeni me ekipin e Besës. Besa, siç dihet, 3 vitet e fundit vetëm një humbje ka nga Prishtina, para pak kohës që bëri, do të jetë shumë vështirë për ekipin e Kastriotit në këtë. Realisht është vështirë sepse Besa është që disa vite është duke dominuar në handballin e Kosovës. Mirë, po ne nuk do të shkojmë me flamur të bardhë aty, ne do të paraqitemi sikur në sfida tjera ku realisht ku ka pas rezultate dhe ka pas lojë të mirë nga ana jonë, ne do të shfaqim prap në terren dhe do të paraqisim lojën tonë që nuk do të thotë që na do të shkojmë atje të humbim. Ne do të shkojmë që sa më mirë dhe sa më bukur të paraqitemi. Blerim, për krahasim tek klubi i handballit femna mund të themi direkt se klubi i meshkujve nuk ishte fat në hedhjen e shortit. Pasi edhe Trepçi edhe Prishtinë, ndoshta edhe Prishtina do të ishte ekip që Kastrioti do të kalonte në finale. Sigurisht atë fati sportiv që thuhet në këtë jargonin mirë, po ti shkon me Trepçin ose me Prishtinën, realisht unë isha shumë optimist që ne do të arrinim në finale sepse ku i kemi pas të takimet si në Prishtinë, si këtu në Ferizaj, vetëm për një gol kemi humbur nga Prishtina. Edhe realisht unë më thonë që na do të fokusohemi tash e tutje që të hina në finale play-off, sepse për kup nuk do dorëzona mirë, po është shumë vështirë se te janë favorit absolut. Zoti Ramadani, tek ju ka qenë pothuajse shorti i njëjtë, me cilin do ekip Istogu, Vushtrria, Shqiponia do të ishin ekipet e pothuajse të paraporta që të përballeni. Nuk mund të thuhet që nuk ishte fat Kastrioti. Jo, neve nuk ka duk që kemi fat në këtë përzgjedhje. Mendojmë që nuk kemi dallim aq të madh po e bojnë analizat këto mirë, po na besojmë që në 4 ekipet më të mira të Kosovës jemi edhe Kastrioti i Ferizajt. Me çfarë në play-off nuk arrit në mesin e ekipeve më të mira. Është një statistikë që gjatë kampionatit pranë Verona kemi vetëm 2 humbje. I kemi 10 fitore, jashtë dhe mbrana, po i kemi vetëm 2 humbje, megjithëse se kemi pas 3 lojtarë të lënduar. Tash jemi komplet me gjitha lojtarët, jemi të punuar maksimalisht dhe shpresoj shumë fitore. Zoti Ramadani, nuk ka shumë kohë kur keni marrë timonin të jeni kryetari i klubit të handballit të femnave. Mund na pleti pak rreth klubit, si kanë shkuar punët në stinorin pramberor nga momenti kur jeni emëruar ju kryetari i klubit? Ne e kemi marrë në klubin me një optimizëm
nështë nuk e kemi mujt me realizu në 100% ato objektiva që kemi pas, mirë po disa objektiva i kemi realizu, kemi bon lojt mira, kemi bon një organizim sa do kudo të mirë, me preashtim që ty në lëndime që kemi pas me këto 3 lojtarët, ekipi tjetër ka funksionu si është mas mirëti, ju thashtë edhe njëherë kemi 8 fitore, 2 humbje, nuk është për mu nënçmon këj rezultat, me shpresë jemi të punuan që në të ardhmen të punojmë edhe ma tepër, të ofrojmë lojtare ma cilësore, të bëjmë një ekip qysh, mirë po, si çdo kënd edhe në klubin tonë, është mungesa e financave, që nuk mjaftojnë, mirë po, së di si e kemi përballu, po kemi përballu disi, me shpresë që në të ardhmen do të organizohemi alo ma mirë, edhe do të forcojmë, do të sjellmi, se është një përparësi që këtë komplet ekipin e kemi me lojtare vendase, që është mburi për qytetin tonë, dhe shpresojmë që do të ngrismi cilësinë klubit me ardhje të reja, mirë po dhe me gjenerata të reja që do të vinë, që në të punu sistematikisht, dhe i ftoj gjithë sportidashtet që kanë mundësi që të sjellin vajza të reja, ekipi unë është i hapën, prej orës 17 për çdo ditë punojmë me grup mosha të reja, që të vinë dhe të punojmë, që të arrijmë të krijojmë një bazë sa më të mirë për klubin e ekipin e parë Kastriotit. Zoti Ramadani, megjithatë, cilat janë planet për edicionin e ardhshëm? Pritet të përforcohet ekipi Kastriotit apo do të mbetet prapë në këtë gjendje, çfarë është? Jo, objektivat tona janë që na të përforcohemi me lojtare të reja dhe nëse arrim që të kualifikohemi në finale se ta marrim kupën, atëherë na presin edhe gara ndërkombëtare, kështu që patjetër ne do të mobilizohemi jashtëzakonisht shumë për me bënë një ekip sa më të mirë, sa më solid që ta përfaqësojmë vendin në një dënjësisht sa më të mirë. Blerim, edhe ju në ka kohë që keni marrë postin e kryet trajnerit, dihet klubi Kastriotit ka qenë mjaft keq në edicionin e kaluar, mirë po ditë mira po vinë për Kastriotin. Realisht që në momentin unë kur më kanë emnuar kryesia si trener, unë kam fillu dhe kam zbatu një plan timin që i kam shtin funksion gjitha përmbajtjet e procesit ose fizik të lojës të handbollit, aty e kam bën një farë analize ose një studim të cilën e parashë loja e handbollit. Aty i kam përdorur gjitha mënyrat mirë, po për fatkeqësisht prapë them që jena kon të handikapun për vitit kaluar që kena pas mungesa e jashtëzakonisht shumë të mëdha dhe ato na kanë shfaqur. Mirë, po me kalimin e kohës ku kemi arrit me rehabilitu ato sene, kanë ardhur në vend. Mirë, po ka prap hapësira vend për me bënë një përmbajtje ose një zhvillim sa më profesional, sepse klubi jon do të avancohet, do të ecë përpara shumë shpejt. So janë gjasat që Kastriotit s'paku të arrijë në finalet e play-offit pasi dihet për kupë nuk po flasim më tepër. Realisht unë jam shumë optimist se ne do të him në finale të play-offit, sepse që 2 lojë prapë pse jam unë trajner, unë kam arritur që në momentin e fundit ta humbi lojën vetëm për 1 gol. Arsyeja është se unë nuk e kam fundin e lojtarëve që ka Prishtina, mirë, po ekipa e Kastriotit e ka një disiplinë, një kulturë të cilën është çdo herë prezent në pjesën e Kastriotit. Kurimet e fundit lojtarëve dihet edhe në gjysmëfinalen e kupës, mirë po edhe në play-off, që mungon një ndër lojtarët më të mirë, Jeton Bisnimi. E vërtetë është sepse Jeton ka psu një lëndem jashtëzakonisht të rëndë, ku e ka bë kputjen e fijeve të ligamenteve dhe meniskusin, ku realisht unë më me potenco këto që është mungesë e stërvitjeve specifike të cilat kanë pas në vazhdimsi, mirë po aja nuk arrihet për 2 ditë. Aja arrihet me një kohë shumë gjatë, sepse s'mon është brenda një kohës, ai do të jetë një handicap shumë i madh për klubin tonë, sepse Jetoni është lider, është kapiten. Në pikë këtij momenti ne urojmë shërim sa më shpejt do të kthehet sa më shpejt ai në parket. Problem do ta kem jashtëzakonisht pa ta, mirë po prap do të bëjmë zgjidhje dhe do të arrijmë edhe
zbashku pa jetonin që t'jemi në finale. Po, ndoshta pikërisht për jetonin do të jetë një motiv juaj i shtesë që të luftohet, ndoshta që vendi i dytë, finalja e play-offit i dedikohet pikërisht jetonit. Sigurisht do të ishte një pasqyrë shumë e mirë dhe një rezultat final edhe për jetonin, por edhe për gjithë neve atë ku unë jam shumë optimist që ne do të arrijmë ato. Zoti Ramadani, se përket juve kampionatit jeni më rahat se sa klubi i meshkujve, pasi ju veç përfundoni këtë kampionat. Po ne jemi në pjesën e play-outit. Edhe në që nuk rrezikoheni. Nuk rrezikohemi, jemi komod në vendin e 5, i kemi gjitha fitore, jemi me lojtarë tash jemi shumë mirë, dhe besoj që vitin e ardhshëm do të mobilizohemi që të luftojmë për kryeën e tabelës. E përmend jo që keni pas probleme me lëndimin të lojtarëve. Po kemi pas 3 lojtarë të lënduar, mirë po tash për momentin janë në gjendje të mirë dhe besoj në angazhimin dhe forcën e tyre që do të ndihmojnë klubin tonë. Nesër ekipi i Kastriotit do të lutojë për në Pekë, ku do ta zhvillojnë ndeshjen kundër Shqiponis. Cila është agjenda, sa do të nisni, kur pritet të mbrini? Nesër udhtojmë për Pekë, do të nismi në ora 10. Rrugën do ta bëjmë me autobus, do të mrimë Pekë me kohë dhe me shpresë që do të sillmi fitore për klubin tonë dhe qytetin tonë që përfaqësojmë. Zoti Ramadani, asnjëherë nuk kemi po kaq optimist, ku po bazoni që keni gjithë këtë optimizëm? Po bazojnë në punën që kemi bë, edhe sporti gjithmonë do të me mendu në fitore, nëse në fillim, në start mendon humbi atëherë që ke humbi betejën. Mirë, po nuk do të dorëzohemi asnjëherë dhe do të fitojmë me siguri që me shpresë shumë të madhe që do të vijmë me fitore. Me fitore. Edhe përkundër asaj që bukur shumë e përcjelljen bollin, unë shoh që favorit është ekipi i Shqiponjës në këtë përballje. Është shumë e vërtetë, statistika tregojnë që ajo është favorite, mirë po loja është lojë, edhe duhet luhet deri sa të përfundon. Përfundimi i lojës jep rezultatin final dhe na besojmë që në rezultatin final jemi optimist në fitore. Lirim, ju do ta keni shumë vonë ndeshjen, do të zhvillohet në orën 20. Realisht është loja e fundit prej 4 loja që zhvillohen. Mirë, ne jemi të fundit për arsye që e kanë lënë gjasë derbi e Final Fourit. Mirë, përgatitjet gjithçka sonte mirët komplet. Po, kryesia kur bëhet nisja dreka, ato gjitha sonte na informojnë për çdo se. Prapë edhe përkundër që keni përballë Besën, do të jetë një ndeshje e mirë. Besoj. Do të arsyetohen epitetin e derbit të gjysmëfinalit. Sigurisht po, ne nuk do të, edhe në lojën e kaluar kur ishim në Pej, unë në pjesën e parë kemi vazhdu baraz, në momentin e fundit edhe pe Pejës kum hub, megjithëse Peja e ka për 3 anca ekipën më të mirë se tonën, mirë po nuk kemi dorëzuar, kemi kallëzu karakterin ton, edukatin ton edhe kemi pasqyrë të mirat. Unë ju falenderoj shumë që keni gjetë kuptimin në studion e Televizion Gjeria. Ju dëshirojmë sukses. Faleminderit. Një lojë të mirë, ndërsa juve kryetar, shpresojmë që të shohim në finale pasi mbas fjalës që thatë Kastriotin e presim në finale. Me besim plot në lojtarët që do të arrijmë sukses. Edhe një faleminderit dhe sukses. Faleminderit.